Korçarët gjatë 100 viteve ja kanë dalë për të mbajtur në skenë muzikën klasike edhe në kushte kur një gjë e tillë nuk ka qenë as pak e lehtë. Një grup instrumentistësh të njohur kanë sjellë në skenën e teatrit Andon Zako Çajupi pjesë të autorëve të njohur korçar që nga Kristo Kono, Nikola Zoraqi e deri tek Jani Papadimitri, edhe për dirigjentin e njohur Eno Koço. Fakti që Korça ja ka dalë të mbajë gjallë muzikën klasike tregon se ky qytet është djepi i kësaj kulture. Son gjashtë vepra të kompozitorëve shqiptar, korçar shqiptar sigurisht, dakor, dhe një të huaj. Muzika klasike në vimin e kohës dorëzoi më shumë se sa ato që bu që ashtu, ato janë të çasit, të bujnë, të ngrihen, të eksitojnë, të bëjnë, kurse muzika kjo është një gjë që mbet e futet thellë në shpirt edhe rezatoja ka 100 vjet muzikë klasike në Korç. Domethënë muzika klasike në Korç është djepi i muzikës klasike. Violinisti i njohur, një herëz i drejtues artistik i këtij formacioni orkestral, Lorenzo Radovani, tha se nuk ka qenë lehtë të sjellësh në skenë pjesët e kompozitorëve të njohur pasi për instrumentistët. Kjo krijimtari muzikore luhet për herë të parë. Do të thoya që ishte një marrëdhënie e këndshme, relativisht e vështirë për ne, thuajse gjitha veprat ishin premier, 7 vepra të paluetura më parë, të cilat kanë nevojë për atë korrekturën e premierës që gjithmonë të hanë një farë kohë, por them që përgjithësi arritëm t'ia transmetonim idetit themeltare të veprave, ajo pasaj përmirësimi, eksperiencë interpretative është një proces i cili merr dhe kohë. Brenda pak ditësh në Korçë janë dhënë 2 koncerte me muzikë klasike. Pak ditë më parë është rikthyer orkestra simfonike, ndërkohë që në një sallë të mbushur plot me ardhshës, është mbajtur dhe koncerti i dytë i këtij lloji.